Jemi bashkë drejt për së drejti për sëri me kolegen Migena Sotiri për të vjuar transmitimet tona deri në orën 14 me zhvillimet më të fundit, por së pari ju njohim me titujt kryesor. Brigenca në jak i ekzekutuar të dielën te kodra e diellit në Tiranë ndiqe i prekohësh nga tentatorët. Report televizion mëson se ngjarja ka qenë mirë organizuar dhe autorët kanë shfrytzuar momentin sapo viktima kishte lënë familjarët në shtëpi. Autoritetet në Belgjikë kanë dërguar letër porosi në Shqipëri për Kevin Zenelin, i shpallur në kërkim pas dëshmive të vëllezërve Indrit dhe Gentian Beqiri. Ai njihet si krau i djathtë i Kasandër Nogës, një personazh i njohur i botës së krimit. I kërkuar në Greqi për abuzim seksual dhe dhunimin e disa grave dhe vajzave, 45-vjeçari Spartak Durmishi është arrestuar në Vlorë, burime thonë se përpara hetuesve ai ka mohuar çdo akuzë. Vdekja e Sajmir Sulës në rrethana misterioze në Spanjë rikthehet sërish në vëmendje. Motra e tij është njoftuar se zemra i është gjetur, por ajo kërkon t'i bëhet ADN-ja. Gjykata spanjolle e ka refuzuar ndaje motra vjon kalvarin me drejtësi. Ultimatumi që pedagogët i vendosën qeverisë pritje paga është rritur kurën ose greburie nuk u prit mirë nga kryeministri Edi Rama, duke i referuar Sandër Kovaçit, ai tha se shiksi i non gratës ka marrë urdhër për grevë. Kryetari Mitrovicës së Veriut nuk e përjashton mundësinë për vendosjen e barikadave në veri të Kosovës pas vendimit për regjistrimin e tyre në RKS. Nga ana tjetër, me urdhër të Aleksandr Vučić, ushtria serbe është në gatishmëri. Kamionistët që mbështesin presidentin e largim të Brazilit Jair Bolsonaro përshkallëzuan protesta duke bllokuar rrugën në të gjithë vendin, përveç kaosit në qarkullim dhe tensioneve, protestat pritet të kenë impakt negativ edhe në ekonomi.